Të shoqërosh në vrapin e ti të përditshëm apo në ushtrimet e forcës që bën gjatë gjithë javës është krejtësisht e pamundur. Rauf Dimraj ka krijuar fizionomin e njeriu të vullnet mirë dhe shpirt sfidues, që alternoj me mjeshtri sportin dhe shkencën, duke i bërë aleate të udhëtimit të ti jetësor. Atlet dhe trajner, fiziolog dhe fizioterapist, profesor doktor në shkencat sportive dhe zvendës ministri arsimit dhe sporteve aktualisht, Rauf Dimraj ka çfarë të rëfej për mikrofonin e Aratis dhe gazetaren Rezart Areçi. Këtë të shtun, Aratia e Peshkut Kuq në News 24, ora 14.